Të dhëm shpirt? Së më ke ngullë akoma, ku të më ngullë është t'i këtë? Uaj! Bisha ka. Gjithë direkt. Të dhëm shpirt. Ha, si duket? Kush? Vindja. Gja me bukur që më të ndihë, në këtë moment ajo loj vindje. Ej. Sëtar jam i mërzitur, kam artu, kam për tatuajsh. Dhe me thënë, sot je i mërzitur? Jo, kjo është një nga rastet e rëndë që kam artur. Po këshu i ke bërë të një kohësisht këtë kraun? Kraun po, të gjithë. Pas ke qenë shumë i trishtuar atë ditë. Jo, isha tapë. Do me tregosh kuptimin? Kuptimin e kujtë? Tatuajit që ke në kraun. Është si tip historie. Po, kjo këtë? A i është tempullit dashuris, para me edhe kam ndësë atyme. Aaaa, do me thëmë për ty ka shumë kuptim dashuria. Normal. Dhe tatuajji që po bënë ti... Që tatuajji po bëjë unë? Dhe kjo është... Thëmë, mësë shqifë. Simbol nordik në vikingët, do me thëmë. Dhe është dashuria një mashkulli për një femër. Edhe po të lëtë ty që ta marrësh në dorëzim. Atër, ta gëzosh? Falem dhe rritë, është gja shumë e bukur. Shumë e veçantë. Ideja është, me sa ke kuptuar, tani... Unë kam edhe një përqim tjetër, që mos të më thuash pas taj jo... Qa përqimi tjetër me? Që e kam zbuluar këto kote fundit. Jerike. Jerike. Ja, kush është? Bledi. Dhe si hajde shife një këtë. Si të duket? Shumë flak, më pëlqenë shumë. Shkojmë. Për tatuajin të pyeta. Po ta, tatuajin të ndonë. Shkojmë shumë. Ta më gëzosh. Më rovsh. Mos më shifë.